gjithën. Çfarë ke bëu aty? Qeverit, shtetet tona, shtetet tona. Po se kshu janë këto. Të dyja government, Signes janë, pse çka kujtoti? Thuaj government që ka menu për popullin. Thuaj government që ka menu për kulturën, për artin. Një ma thuaj ti, mund të them, mund të jem dakord. Këti fonde për filmin e për u? E pa, e pra pse, se s'dun me zhvillu kultura, vla. Të thash dhe jer, kush është presidenti... Jo, nuk për që s'dun, po nuk... Kush është presidenti? Kush është presidenti? Presidenti italisti në 62-shin. Po, Leonardo da Vinci, këtë dim. Se dim, Leonardo da Vinci, pra arti e identifikon një shtetë. Ta arti dhe kulturën, po e vdesin. Pse, se s'duan. Ja, Vullneti, Vullneti, në 1926, kush ka që presidenti italisti? Se din, jo, po Michelangelo në jem? A, përfajsojnë Italinë, atë e dikërke, pra kultura e përfajsoka. Po. Po se dunë këta kulturën dhe artin që t'na përfajsoj. Ta dunë politikën, vetëm hajdu të rikun, apë? Ka pare më shumë. Ku ka... Kote... What the fuck? What the fuck? Sot, dikë gëllë për s'ka të ndosë në na... A, kome në ashtë... A, u, sot... Sara, ke marë për tre veta, besëm? Ta shi një pytje e kam, Sara. A, ma nësë rëzështë. Mua do ma japësh një këshu. Qa? Për thonë.